Shpend Bengu pas një karirë të gjatë artistike brenda dhe jashtë vendit, pjesë në bienale të rëndësishme në dërkomtare dhe fitues të shmimesh. Si që është vlerësimi në bjenale në Austrisë, në vitin 2006, të artisti shqiptar bëhet pjesë e enciklopedisë presigjose të artit kontemporan, dhe Agostine. Bengu mes emocionesh, e cilëson për mbushje të një ndre. Ishte realizimi një ndre. Nuk e prisja dhe më hëndë personalisht, ndërsa të gjithë mishte mi thënë që e meriton për shka këtë punës që kam parë. Me gjitha të tash, dhe, është një së disfakcion, një për mua personal, por edhe për vëndin tim, edhe për Shqiprin. Po tash të shikoni edhe të këtë dhe janti që të kanë dërguar, janë artistit që kanë bërë, ja kanë dalë, thot atje, dhe kanë bërë historin, pra që futën një historin. Unë, besoj që është një ndër arritjet më të më dha karierës time. Shpend bengu këtë arritje, ja dedikon familjes e cila ka sakrifikuar pasi i gjdo pjesmarje në Bienale të rëndësishme botrore, e ka realizuar me shpenzime personale e pa mbështeti nga shteti. Gjdo artist i cili është mbështetur nga shteti ose edhe nga fondacionet tjera, e di mirë si sa kushtojnë pjesmarje në këto loja aktivitetisht. Dhe po unë e kam bërë vetë me shpenzimet e familjesime. Dhe për këtë, jam i jam një njës dhe në fundë, familjes dhe prindërve të mi. Faktikisht, uh, Në bas disa ditë është ka përvjetorin e vdekjes në naime dhe duhet shkoj të apalenderoj në Vareza, sepse ajo e priste e këta. E kishtë të ndruar, por nuk arriti të ashtë që shikon të përse gjalli. Do në të dy do shkoj edhe të varri në nëzë i babajt për të falenderuar. Ndërku që nuk heron edhe botimet serioze shqiptare të realizuara nga kritiku i artit Ferit Hudri, e ku së fundme, historia artit shqiptar, flet edhe në gjuën kineze ky katalog është përkthyer tashmë në gjuhën kineze dhe botohet edhe në Kinë. Pra, është merit edhe këtyre miqve të mi ose kolegëve miq mi, të mi, të mrekullueshëm, të cilët kanë bërë të mundur për hapjen e dhe e informacionit për artin shqiptar në përbot. Kjo enciklopedi kurohet nga emrat më të njohur të kritikës dhe kuratorëve të artit. Është kuruar nga pikërisht nga doktoresha Stefana Piradiçe, e sila është një nga kuratorit më, më të mëdha të, të Biennales Venecias, dhe pa është me një ekip të jërshë zakonshëm, ku bën pjesë edhe profesor Daniele Tedeschi, që është një nga kritikët më të mëdhenjë së të artit kontemporan, ose kemi edhe kry redaktorin, i cili është të në kry ekip Gjani Dunhill, i cili është edhe aji kuratorit Biennales Venecias. Botimi të ketë njëmi faqe dhe dhëtë dhë të të dhëtë dhë një vitë artë pamor kontemporan nga viti 1920 vitin 2001, dhe në vitin 2021 dhe dhe të shtypet në miliona kopje, i cili shpërndahet në muzeume, galeri, shtëpia në kandi dhe bibliotekat më të rëndësishme të botës. Shpenbengu është një nga artistës shqiptar më në zëtë artit modern dhe konceptual në Shqipëri, i cili spikat me talent gjuhë dhe teknikën e ti të në pikturë grafik. Tashmë, ajo është pjesë e mozaiku të artit kontemporan botrorë.